Mirë prap, mirë se erdhët dhe një herë. Ja ku jemi me Grita Dumën. Grita, përshëndetje, mirë se erdhët në program. Mirë brava, mirë se gje. Faleminderit. Çdo thot për ty që vjen në këtë intervistë tek syri sot? Mirë, mos t'japi më shumë peshë se ç'duhet, sepse unë shpresoj që syri të mbetet po ky edhe në ditët që Partia Demokratike do jetë në pushtet. Se kjo është sfida në vetvete. Ajo është vërtetë. Pra, opozitar me të vërtetën e tjerë e tjerë, pra, jo me të vërtetën, po i vërtet në opozitarizmin e gjithmonshëm, edhe kur Partia Demokratike, çka po merë sot në mbështetje nga televizioni juaj, syri, do jetë në pushtet dhe atë ditë duhet parë se si syri do ndjetë me Partinë Demokratike në pushtet. Për mua, pa dyshim, është një knejsi, gjithmonë, duhet njësur intervistën me ty, edhe pse jo le ta themi atë që thash në telefon, më vjen mirë që po vite kësyri pas disa kohësh duke e nisur intervistat apo qëndrimet e mia me ty. Kështu që është mirë. Okay. Pa tjetër që është mirë. Duhet të ketë qenë e vështirë për një njeri politik kur sheh që partia të ke cila aderon ka tronditje të forta seismike edhe ekzistenciale, si ka qenë kjo si një vuajtje personale e kontemplimit? Që ma drejton pyetjen në këtë mënyrë, të jam mirënjohëse. Për arsye se jo të gjithë njerëzit politik a priori e duan realisht partinë e tyre. Pse them këtë? Ti je njëri politik, mund të jesh edhe njëri pragmatist. Ti je njëri politik i lidhur me partinë tënde, këtë e provon pastaj përgjatë rrugës. Ka plot njerëz që mendojnë që e duan, ka plot njerëz që nuk i rezistojnë dot sfidave të vështira të kalimit organizatës vetë politike, sidomos kur vitet e saj të betejës opozitës janë gjata, 10 vite. Kemi hyrë gati në të 10-in, domethënë. Dhe unë mendoj që politikan karriere bëhesh në opozitë. Mua më dhëm Partia Demokratike, jo sepse është sot këtu, më ka dhimbtur edhe kur ishte në pushtet dhe keq përdore. Kam qënë me një tjetër, le të themi amatorizëm këtu e 10-11 vite për para, kur e shikoja Partinë Demokratike si që mund të shikoj çdo kush si gjën që duhet ngritur, duhet ndriçoj, duhet ketë shumë njerëz taft, duhet ketë ndryshime, nuk duhet ketë stagnacion individësh që e njohin mirë, por që japin më pak se që mund, do me thënë, se që do duhet i epnin, e tjere tjere. Do me thënë, në politik ka një pyetje të madhe, Adi. Do të shikosh atë si një ekuacion interesash dhe fitoresh në fund, negociatash, apo do të shikosh atë si një dëvërtet që të lidhet me zhvillim në vëndit tëndë. Partia që zhvillon vëndin. Partia Demokratike që zhvillon Shqiprin. Si jam djerë unë? Unë mendoj që e dua Partinë Demokratike. Këtë e them në mënyrë shumë intelektuale, se unë e di që e dua Partinë Demokratike. Një nga, jo e di që e dua, po e di që e dua ndoshta për te të arsyshmes. Dhe ti e duke folur për Partinë Demokratike teritoriale, të madhen. Atë... Për mua ka dhe duhet këtë vetëm një Partinë Demokratike. Një nga arsyet pse kam njohur realitetin politik të pas 6 marsit, nuk ka pasur të bëjë thjeshtësisht me individët. Ka të bëj me atë që Partia Demokratike duhet jetë një dhe e madhe. Nuk duhet i bëj analizë kësaj të kaluarës. Por e para gjë që më shtyn është kjo. Një arsye sepse që ndroj her pas herën heshtje, tani, është sepse kam kuptuar qartësi që sot majoranca Rama është si një vampir apo si një shushun që në momentin e parë që shikon që ka përsëri në publik thënie njëri kundër tjetrit brenda Partisë Demokratike, ai lulzon. Dhe kjo gjë sot është e papranueshme për mua. Është e papranueshme për mua. Domethënë, ne duhet bëjmë gjithçka, sigurisht ka shumë gjëra për zgjidhur brenda. Jo, me qëre, por... më pëlqen që mbritëm këtu. Dhe natyrisht në këtë proces shëndetësimi, në këtë proces bashkimi, në këtë proces kullimi, në këtë proces riorganizimi, tjetërsimit të konceptit politik partiak apo të këndvështrimit të ardhmes të pushtetit, ka nevoj, në përgjithësi, ka nevoj gjithsesi për një afat, ka nevoj për një dat, ka nevoj për një muaj, ka nevoj për një vit. Grit, kur mendon ti ky proces do të mbaroj? Shiko, më pata, ka pasur shumë momente në të cilat ne kemi qënë të gjithë
Herë me delirin e madh që disa gjëra do zgjidhen kollaj, herë me trishtimin e madh që pse duhet na ndodhte kjo çarje. E pa kërkuar nga Partia Demokratike. Partia Demokratike ka të vetat, brenda mënyrën se si ekzistoi deri në 2021-in. Por sëri nuk do të hyj asaj, se s'dua të jap asnjë milimetër. Por në momentin që un kam takuar çunat e ri në Kavaj, që më dhanë një spundë, se shpesh njëtë shenjat në ndryshojnë gjithë trajektorën, më dhanë një spundë dhe thanë, me një sportivitet bukur, edhe me një qëndrim krejtësisht serios dhe të vetin, vërtet, pa këto stilet e konjunkturave, servilizmit e tjere tjere, dhe më thanë që shiko, bëni që atë doni ju ati lartë, ne përzi dhe lokale, jemi këtu bashkë. Kur kjo ndodhë nga rënjët e veta, pa tjetër që e shëndetshmja do vi. Natyrshëm. Në qoftë se kanë menduar që deri sot problemi ka qenë nga koka dhe poshtë, ajo që dallohet tani është që vetë ata, që nuk do t'i quajmë më demokratët, se demokratët nuk diskutohet, po dhe fëmijët e demokratëve, dhe ata tyre që nuk janë angazhuar në përfushata, po dhe ata që i thonë, kam parë dhe raste që i thonë familjarëve të vetë, rriti tashi atje se do shkoj unë, sepse e ndjejnë momentumin e krizës e cila kërkon në fakt një lloj superfuqie në këtë moment. Të jemi të qartë. Pra nuk kërkon një sjellje politike normale? Dhe politike korrekte jo. Kërkon një sjellje politike shumë mature, kërkon që ne absolutisht mos të japim ushqim kundërshtarit, kërkon që ne që të gjithë ta dim që Bashkimi i Partisë Demokratike është e vetmi rrugë, në kuptimin e madhësisë së saj, forma se si ajo do të bashkohet duhet zgjedhur së brendshmi, por pa diskutim tani kërkon një vendosje motorrash në punë që nuk është më me 4 motorra, duhet të jetë një makineri gjigande e cila të fillojë punën në çdo nivel dhe të shkëlqejë në një farë mënyrë. Unë kam shumë të rëndësishme më parë me yllin ne folëm për një lloj qasje të veprimtarisë partijake, të cilën jo domosdoshmërisht që unë e njoh shumë mirë, po unë vëre, të paktën kur shohim shtetet e tjera në mënyrë se si operojnë partit, se si operojnë njerëzit organizativ të një partie ose njerëzit e zakonshëm, simpatizantët dhe militantët, ndoshta do të kërkohet që këtë herë Partia Demokratike ta fuqizojë atë që quhet sjellje individuale kapilare politike. Do me thënë, një njeri që mbështet të djathtën, a Partinë Demokratike, apo që mban qëndrim opozitar ndaj majorancës dhe kryeministit Rama, i cili nuk ka rëndësi se ku është teritorialisht, mund tjetë që nga Tropoja deri poshtë në Sarand, a i vetë duhet të sillet sikur a i është partia. A mundeni ju, si në një formë realiste, ta realizoni më këtë? Jo më këtë. Erdhi një periudhë në të cilën ishte pikrisht kjo që humbi. Partia Demokratike me aksioner. E kam thëmë pa fund, në një mënyrë apo një tjetër, duke përpjekur të ruaj balancat. Kemi hyrë në një epokë të shoqërisë virtuale. Her pas here, duhet të kuptojmë që protestohet në rrjetet sociale, nuk është e nevojshme dalësh gjithmonë në rrugë. Qëndrimet e njerëzve na interesojnë. Na intereson që ata të na besojnë. Na intereson që ata të na ndjekin. Ti je lidh me faktin për mënyrën se si ata do të votojnë. Pikrisht. Pa tjetër, pa diskutim, në qofë se mbajnë qëndrimet hapura, edhe në rjetet sociale, në kemi bërë një gjithë madhe, sepse politika gjithmonë më pak pondiqet, është gjithmonë më pak atraktive, është gjithmonë më pak pjesë e jetës normalit njerëzve, dhe gjithmonë më pak kredibël. Kjo është e vërteta. Ndodhë këtu më shumë, diku tjetër po ashtu, por kjo po ndodhë, jo më kotë, por rriten forcat e ekstreme populiste, që tërheqin vëmëndjen, që bën një loj mini skandali, që tërheqin në përmjet një mënyra, sepse këduhet që të rikthehet vëmëndjen politikë. Tani, pra ne du të shikojmë të gjitha dimensionet e vëmëndjes njerëzve. Nuk është vetëm çështja e qenurit brenda një sale. Është dhe jashtë asaj sale që ne nuk e dim fare se me cilët agent do ta kapim. Atyre, si që dhe në ekonominë e tregut, forës politike së cilës ne duhet i shërbem, ekonomisë tregut, konkurencës, kalit fort, mbështetjes të fortit, mbështetjes staftit, mbështetjes ati që ka guxim të marrë përsipër vendime, këto struktura që janë strukturat partijake, duhet jenë të mërësisht fleksibël. Gjithmonë ka qenë kjo sfidë, por sot është shumë tepër.
Gjithmonë ka qenë sfida që strukturat nuk duhet jenë krejtësisht të ngurta, zgjedhje, të ndrojnë dogmatike, të mbyllin, të izoluara. Unë kam kuptuar gjithmonë strukturat pse janë ashtu, sepse është kontributi më i rish me vite të rish qendrestar të marrësh pjesë protest, miting, në greva e tjerë e tjerë dhe pastaj një ditë bukur thonë shikoj se na duhet dikush tjetër që nuk ka gjendë ndonjëherë këtu. Kjo është e mërshme de facto. Por kjo formulë zgjidhet vetëm duke pasur Partinë Demokratike të ndarë në aksioner. Struktura totalisht piramidale, pra me hierarki vertikale, vetëm e njëshit, për mua nuk është më zgjidhja. Që nuk do të thotë që partia nuk duhet ketë njëshin, duhet a ketë SSB-n, pa kokë, nuk ekziston asgjë. Por mënyra organizative, se si kontributorët e partisë, do ndjenë sigurinë e kontratës tyre, që e nesër mja do t'i përkas vlerësimit atyre, pra ai që jep do të marë vlerësim, ai që qëndron do të vlerësohet, jo vetëm për qëndresën, por dhe për produktin, se s'duhet të bjerë. Për arsye qoftë edhe të konfliktit brendshëm, Partia Demokratike mund të bjerë në një zvoglim të vetvetes. Pyetje direkte, është kuptuar kjo në partinë e sotme demokratike? Është kuptuar kjo? Për mua po vjen momenti për të kuptuar, se çdo fazë ka njëherë ka pasur rimbledhjen e vet, njëherë ka pasur mesazhin e vet, njëherë ka pasur qartësimin e situatës vet politike kështu apo ashtu, dhe tani nuk po i emroj asnjërin, ë? U bën të gjitha këto? Po. U konsiderua zgjedhje kështu apo zgjedhje ashtu dhe këtu nuk do të futem. Një gjë është e sigurt, që ajo që duhet kuptuar është se cili që është në një pozicionim Partisë Demokratike, pa këta agentët aksioner, nuk arrin dot fitoj as vetë. Pra duhet këthyër në formulën fitim-fitim. Jo largim-largim. Shiko, aksioner absolut me një kontratë të qartë politike. Ne kemi qenë bashkë ditën e zgjedhjeve, kemi qenë intervistë në sheshin Skënderbej. Dhe natyrisht, pati ka ajo ditë, ka disa dinamika interesante, ku një frikë se nuk do të ndodhë, ku një lloj entuziazmi se do të ndodhë. Ti përmende tani që ka ndryshuar mënyra se si tregohet interesi politik. Nuk mund të tregohet vetëm në shesh, do tregohet edhe në rrjetet online. Po ndërkohë kjo më sjell dy elemente shumë interesante të kundërshtarit tuaj politik. A është përdorimi i propagandës si një mjet shumë i fuqishëm, determinativ tani, bashkë me ata që e punojnë dhe e përhapin, dhe e dyta, një grupim fizik, një armat njerëzish të apasionuar, aksioner të Partisë Socialiste, që quhen patronazhist. Grida, pavarësisht nga çfarë do të ndodhë, si. Unë do të bëj ty një pyetje, se e njeh jetën partijake dhe je një tip politik, si më thënë. Në këto rrethana të ballafaqimit me këtë njerëz që ka 10 vjet në pushtet dhe ka këto armë kaq të forta që duken të pafitueshme nga ana e opozitës, të pabalancueshme, të pambrojtshme prej, si do t'ja dilni ju në këtë ballafaqim tani më në raport me demokracinë? Konsiderohet jetik për jetë avdekje në një sens. Shiko, nëse kemi prekur fitoren, por jo se nuk e morëm në një farë mënyre. Pra, çfarë duhet të them me këtë? Unë e di që lodhja atyre që bëjnë opozitë, që bëjnë politikë, që presin që ndryshimit ndodhë, dhe shqiptarve që kërkuan dhe donin, dhe e kishin domosdoshmëri rotacionin politikë, sot është kthyer në një lloj dëshpërimi, sepse është një betejë shumë e gjatë. Betejat e gjata janë gjithmonë strapacuese. Siç edhe është e vërtetë që në 2021-shin u mendua që do të merrej pushteti sepse rotacioni ishte një ligjësi. Dhe kjo ishte një tjetër problematik. Por nga anë tjetër, po shikosh numrin e votave, ne sui generis për herë të parë nuk kishim as pushtet vendor, nuk kishim as mandate, ishim bërë asket politik dhe në numër votash, në qovë se do të heqë është vetëm një 1% tjere tjere, ne kishim marë pushtetin. Ishim të fituar, ishim pushtet, bashkë me sot partinë e lirisë. Pa partia demokratike ishte sot në pushtet, me numër votash. Qka do të thotë? Që kjo është një situatë për të studuar politikisht, por dhe për të dhënë mesajin e qartë, që kur ti në ato kushte të një, le të themi, asketizmi politik, arrite të gati të kthesh pushtetin, mendoni se sa herë më e mundshme është, në rast se ne ndërtojmë thull pas thull tani në këto 2 apo 3, 2 apo
në këto dy vite duhet thënë, se tre nuk janë. Dhe thënë kjo, jeni ju gati, ka një think tank brënda partisë sot me demokratike për të përbalur elementet saktura. Fjera vjen, qëfar do të bëhet kunder këti grupimi patronajistës? Pra kok më kok. Pra si do të monitorohet patronajisti? Si do të bëhet aji i kuptushëm për publikun, për zonën në mes, jo për publikun e Partisë Demokratike, militantët, po për grupimin në mes që mezi kupton, mezi interesohet, mezi, ose propaganda, ose veprimi politik i karakterit të blerjes që bën përgjithsisht qeveria. Si me thënë, do kryoni ju, a po kryoni ju një mekanizm për përballimin e elementeve të caktuara me të cilat ju ballafaqohen pushteti? Është kjo e pamundur si detyrë? Kjo është... Jo e pamundur, po është një must, është një duhet. Është një domosdoshmëri. Është një domosdoshmëri. Do më thënë, së pari, le mos ta mitizojmë patronazhistin. Sepse, ne kemi përfunduar një hudhli tani që mitizojmë shumë kundërshtarin. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Ne bëjmë mit. Edhe fuqinë e tij dhe pa mundet me të gjitha atje. Unë lexoj në çdo element vogël sjelljes ti, shqetësimin e madh ti. E lexoj edhe kë mënyra se si ai kontribon më një herë për përçarjen e mërtisë. E lexoj qartë si fare. Kur unë kuptoj që kryeministri nuk bën gjëje përveç se kthehet nga lufta me kundërshtarin dhe jo nga kënaqësia e qytetarit, kuptoj që ai e din që këtu e ka të humbur betejën. Është e lezushme. Pra ai nuk tenton të japi llogaritë, bëj diskutime referendare, bëj diskutime të mëdha. Ai tenton të shaj dhe të përçaj kundërshtarin dhe ju nuk e shikon në asnjë moment që ai të kthehet nga qytetari, sepse ai e din që këtu betejën e ka të humbur. Ai nuk e kënaq më dot qytetarin shqiptar. Gjithçka që duhet të bëjë është ta nxjerrë kundërshtarin e tij politik me idenë që ky është e keqja më e vogël, se ky vend e kemi ndarë këtë mendim bashkë, ka me të keqen më të vogël. Jeton shpesh me logikën e të keqes më të vogël. Kështu e kanë bërë të jetoj, ose do jetoj, se në fakt shqiptari po emigron, po merë... Po kupton. Po mendon që do me studion mjek në Shqipëri dhe bëhet mjek në Gjermani. Së është më me të keqen më të vogël, nuk është më me këtë logikë, për po kërkon shumë të tepër nga vetja. Mirë. Dhe pse them këtë? Nuk shoh një Edi Ram si që kanë bërë si një bajloz të zi, apo si një dinozaur të... Absolutisht nuk e shoh kështu. Unë e shoh të shqetësuar, unë e shoh njëri i cili është prej skandaleve, dhe njëri i cili di një gjë, që në qofë se ti shanë tjetrin, i thret një stigme periudhës komunizmit, në të cilën armiku jashtëm dhe armiku i brëndshëm i kanë bajtur sanduiç shqiptarët mos shikojnë rrugën e zhvillimit. Krijojmë një armik imaginar jashtë, krijojmë një armik të të merë shumë brënda, dhe midis këtyre dy armiqve, shqiptari thot, shqyqyrë që nuk po vdes sot. Jebi lajme negative, shaje këtë tjetërin, dhe aji ndodhet në psikozën, në terapinë e shokut të të keqes. Jo, nuk mendoj që sot Edi Rama mund të mitizohet dhe duhet mitizohet ma. E njëta gjë është me patronazhistin. Patronazhistit, po të shikoni, ne i mernim kartelat që se dolen ato, si që të kanë dalë tani të dhënat e Timsit, dolen dhe të patronazhistit, dhe kishte gabime plot. Do me thënë, në sensin që brënda një hapsire palate, nuk është vështirë të di se cili qasin politike. Unë Shqipëri e di shumë mirë që se cili nga ne e di se për kë është qasin politike. Nuk ka nevoj për një detashment specializuar njërëzisht. Bëndi vogël jemi me. është kryuar kjo. Kjo nuk është qështje e patronazhisti. Dhe unë nuk mendoj që kjo është emeli fitimit zgjedhjeve të tyre. Unë mendoj që është një konglomerat faktorës që quan aty në një presion caktuar. Si që ishte dhe marveshja në tavolinë e peskorikut apo 30 qeshorit, ta quajmë si duam, që hoqi koalicionet parazgjedhore dhe nga bërit dalim e dy lista. Si që ishte turpi dhe mëkati dhe krimi elektoral që në fletën e votim të hoqen emrat. Se qytetarët nuk kuptonin më 8-9-9-8. Absolutisht. S'kuptonin më. To ishin detajet që fshihet djalli, dhe punuan me gjithë këto, i kishin gjitha këto. Pra kishte 100 elemente të vogla djallëzore që shkaktuan një transformim. Dhe mos ta bëjmë këto, sigur është një situatë e mrekullueshme e një kundërshtari që nuk mundet, apo ca patronazhistëve që janë mrekullia vetë, që në fakt nuk ishin që tjetër, përveç se njerëz të komunitetit që thonin disa dhëna. Pra, por nuk është kjo çështja. Çështja është agjenti kredibël në komunitet. Pra, elementët e mirë, ti mjafton të kesh në një blok palatesh, 3-4 individ të respektushëm që flasin
me arsye për Partinë Demokratike apo për ndryshimin e pushtetit dhe shumë herë më tepër se sa një patronalizim që shkon spiononca njerëz me kësh Adi apo me kësh Gryta. Ç'a jep kjo? Domethënë për mua nuk duhen çmimi zukur. Okej, okay, përpara se të të bëj një pyetje të rëndësishme të fundit për atë që presim, do të bëj një pyetje personale, duke pasur parasysh që ti vjen nga bota e arsimit të lartë, e studimeve psikologjike e profilizimit të njerëzve, dhe komplimente për akademinë me qëra fjala. Je edhe njëri që vëzhgon me kujdes. Kam dashur ta bëj këtë pyetje më përpara, sot më jepet rasti. E vura re rastësisht një ditë që ju po shkëmbenit batuta me kryeministrin në parlament. Do të thonë ju ishit shumë e ashpër dhe e prerë, ndjeje aty tensioni njerëzor, cinizmi krejtësisht i paketuar dallushëm, edhe një lloj mos përfillje, si më thënë, nuk e di, për vlerat njerëzore mbase. Unë nuk e arrita ta shoh sepse ekrani nuk tregoi reagimin e kryeministrit. Kam një pyetje. Çfarë vëre ti kur i thoni ju gjëra të caktuara kryeministrit Rama në atu për tu, si më thënë, 2 metra më tutje? Çfarë vini re në body language? Ka hyrë në etapën që ndoshta ta indukton dhe pushteti, që gjendet i papregatitur ndaj cënimit. Ma i mendon që ti nuk mund ta bësh atë. Që askush nuk mund t'i bëj këtë. Sigurisht edhe jo me një gjuhë sofistikuar dhe sigurisht edhe jo me një gjuhë të cinizmit të stilit të tij. Nuk mendonte që do t'ia bënte një grua këtë lloj përgjigje, por ishte pa imagjinueshme që ai drejtohet nga një grupim njerëzish dhe nuk ka asnjë etik. Po s'ka asnjë etik të fjalës që aty ka dhe gra. Sigurisht, unë u gjenda mirë që ja ktheva unë atë përgjigje. Mund t'ja kishte kthyer një burr, mund kishte qenë dhe kjo një, edhe kishte aty individ që bën reagimet e tyre, po do dukej tipikisht një situatë patriarkale. Ai e donte përgjigjen nga një grua. Që do të thot, kompleksimi i ti, tij tek pala tjetër, që ai po flet në pozitat e një maskuliniteti mediokër të pisët, ku bashkonte forcën politike me konotacione banale, kjo është e papranueshme për asnjë kundërshtar. Kjo është e papranueshme për dhe ai. Si ishte reaksioni i mimikës tim mbas fjalës tënde? Reaksioni nuk ka, unë pash gjithë individin e tij. Domethënë ai në një mënyrë apo një tjetër nuk e priti fare, pati prerje në ashtu siç edhe unë nuk e pres dot. Nuk është çështja këtu e cili ka fituar në këtë mes. Qartë, qartë, patyshim. Edhe unë nuk e pres dot që kryeministri i një vendi dhe me të vërtetë Adi ta them këtë, jo vetëm për Ramën, se ne i themi kryeministrit. Për mua e kam humbur petkun e kryeministrit. Ai është Rama. Është Edvin Rama, i cili nuk ka më institucionalizëm fare. Ka njeriu, domethënë, ti je kryeministër i një vendi, ke gjitha pushtetet, po të gjitha. Po gjyqësor po duash ti, po drejtsin po duash ti. Po media. Po mediat, po lokalet, pra pushtetin lokal, po gjithçka. Ti ke të gjitha. E të kesh prapë mleft, dalësh, ti flasësh një grupimi me ato urrëtie të përçmimit njerëzor. Unë nuk e di ku vjen kjo. Se ne bëjmë pasun. Je munduar të japësh një përgjigje ku vjen, teori. Nga vjen kjo? Unë kam, po nuk më vjen mirë ta them këtë. Ja, nuk është qëllimi ynë që të futemi aq thellë në skutat njerëzore të njerëzve me pushtet. Që mos të shkojmë aty ku ne nuk duam të shkojnë të tjerët me ne, për mua është teoria e gypit. Ka njerëz që nuk plotësohen kurrë, fatkeqësisht. Nuk e di në janë, si që thot psikologjia, apo teoritë e... Gypi është kjo, që ti mendon që hedh ujë dhe do të mbushet, por ai del nga anë tjetër. Pra ka plot njerëz që asnjë plotësi nuk i mbush dhe nuk i bën plot. Dhe të tillë njerëz kanë probleme të delirit i kanë zakonshme, e të tjerat i kanë zakonshme. Pyetja e fundit. Fillon betejë për bashkitë. Partia Demokratike është në riorganizim të përgjithshëm, ka natyrisht ka po ta lexosh ka tone të mjaftueshme për të kuptuar që, si më thënë, duam të garojmë, duam të luftojmë, duam të tregojmë. Nuk mundemi natyrisht të kërkojmë që të hedhësh zare për të kuptuar çfarë do ndodhi, po
sipas teje, një politikane, cila është në tavë, kupton gjërat, mendon që do të bëhet një betejë e vërtetë pak të? Absolutisht po. Për të gjitha arsyet. Tani po të analizoj arsyet, do filloja të thoja çështjen e kredibilitetit, tek leadershipit, tek shumë elementë tjerë, të cilën gjithë kemi vuajtur. Edhe kemi thënë nga vetja, duke e ditur që jemi duke djegur motorët në disa momente. Megjithatë, po, njerëzit besojnë tani që për gjitha arsyet e botës që ne i dim, ka arsyet besosh që betejat duhet të plotë e panegocjueshme. Së paku beteja, unë jam gjithmonë, ore mund të ta humbësh një gjë, po duhet ta humbësh në fush beteje. Sepse kjo siguron fitoren e ardhshme. Ne s'kemi kohë për të folur për dy palë fitore, ëh. Por e kam fjalën që kjo i ndes njerëzit, besimi që të gjithë do shkojnë në atë betejë plotësisht, me të gjitha bateritë. Do ndodh kështu? Besoj që do të ndodh kështu për nevojën e të gjithëve atë. Jo më për premtimin elektoral, e cilë është një nga shëmtit shqiptare. Jo mëse ja premtuam njerëzve, jo se ja tham njerëzve, sepse të gjithë kemi vënë tashmë të gjitha kuota tona në këtë treg. Por ndryshe nuk kam kuptim që po bëjmë këtë betejë. Nuk e duam më verbin politik si shoqat apo si OJQ. Nuk mundet më. Ne o duhet ta fitojmë këtë betejë, o duhet marrim përgjegjësinë e një gjëje që nuk mundet të mbahet më. Një gjë unë e di me siguri dhe mund ta mbyllim kështu intervistën tonë, që Partia Demokratike nga zgjedhjet lokale do forcohet shumë dhe do të jetë bazamenti tjetër për zgjedhjet e përgjithshme. Sa shumë, për mua realisht kur di që me asgjë ne arritëm ta kthejmë rezultatin në numër votash, kur e di që do të ketë një bazament shumë më të fortë dhe do ta ketë, sido qofshin situata do ta ketë, me ato që quhet fitore apo me ato që quhet relative fitore, unë mendoj që është një bazament shumë i mirë dhe pavarësisht të gjitha përpjekjeve tona dhe pavarësisht të gjithëve që kemi mbajtur pesha të ndryshme, duhet ta premjojmë veten me atë betejën e fundit. Është çmim për ne të gjithë. Mirë se u ktheve në syri. Faleminderit ty. Faleminderit. Ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, do të flasim për cilësire televizionit. Vëndet e zhvilluara kanë bërë një luftë, elitat kulturore kanë bërë një luftë shumë të madhe për të ruajtur cilësinë e televizionit, etikën e programeve televizive, të folurën e prezentatorëve me kulturë dhe elegancë, ruajtjen nga rënja në nivele të ulta të trashit të produktit televiziv. Një intelektual shqiptar ka marrë një nizëm të jashtëzakonshëm, Fabian Zhilla, me një thirrje publike skama turp për këtë zhvillim interesant edhe për vetë mënyrës e si munden padashje shkolla mizerabël televizive të qëndrojnë dhe të kenë jetë gjatësi në një bashkërendim gati të mëkatit me publikun kur ai ka rënë në nivelin më të ulët të mundshëm. Do të flasim pas pak minutash me Fabian Zhillën këtu. Ne bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare në këtë program të parë të sezonit të ri. Mos u largoni nga ne.